Në orën 14 të së premtes në datën 21 janar, ashtu si edhe ishte paralajmëruar nga organizatorët e demonstratës, nisi lëvizja e qytetarëve të mbërritur nga e gjithë Shqipëria në drejtim të bulevardit Dëshmorët e Kombit. Autobuzet e shumë të ardhur nga të gjitha rrethet mbërritën në kryeqytet dhe filluan të lëvizin një herësh, nga rrugët kryesore duke u drejtuar drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit. Nën moto Sali dorëzo bllokun, demonstrues të ardhur nga qytete të ndryshme të vendit, kanë marshuar përmes bulevardit dhe janë dalur përpara godinës së kryeministrisë. Pikat e nisjes kanë qenë Zogu i Zi, stacioni i trenit, rruga e Kavajës dhe ajo e Elbasanit. Të gjithë pjesëmarrësit më pas janë bashkuar në sheshin Nën Tereza. Me qindra e mira njerëz janë drejtuar kryeministrisë me pankarta kundër qeverisë, duke kërkuar largimin e saj. Ashtu si edhe ishte parashikuar nga organizatorët, demonstrata nuk është shoqëruar me fjalime, por është konceptuar si një protest popullore. Lëvizja nga periferia deri në qendër të Tiranës nuk ka shënuar incidente me policinë, por përplasja ka nisur pak pasi turma ka mbërritur përpara selisë së kryeministrisë. Turma e njerëzve ka nisur demonstratën e paralajmëruar nga opozita me goditje ndaj forcave të policisë, të cilat ishin rreshtuar përpara kryeministrisë. Gjendja e krijuar dukej më shumë se e acaruar. Demonstruesit shtynin njëri tjetrin drejt brezit të uniformave blu, të cilat rrethonin kryeministrin dhe shumica e tyre filluan të gjuanin me sende të forta. Ndërkaq njerëzit me çadra dhe gurë godasin forcat e rendit. Nga ana tjetër policia ka ndërhyrë me forcë. Por t'i bërë ballë kësaj situate të dalë jashtë kontrollit, policia ka përdorur edhe gaz lotësjellës, si dhe makina me ujë për të larguar turmën. Kjo nuk ka mjaftuar dhe diku rreth orës 16:00 ka nisur të dëgjohen në mënyrë të pandërprerë krisma në bulevard. Protestuesit i kanë vënë flakën edhe disa makinave të policisë si dhe janë qelluar me gurë dhe janë ndjekur edhe disa makina private, të cilat ishin parkuar përpara kryeministrisë. Turmat e irrituara të demonstruesve vijonin dhe qëllonin me gurë dhe tulla forcat e policisë. Ndonë se për disa momente turma u largua kryeministrisë, njerëzit vijuan të qëndronin përgjatë bulevardit kryesor. Situata përballë godinës së kryeministrisë vazhdoi të përkeqësohej. Protestuesit janë qelluar me armë nga policia, ndërsa ata kanë tentuar të hyjnë në ambientet e kryeministrisë. Disa persona janë përcjellë me ambulancë pasi janë qelluar me armë. 3 të vdekur dhe 10 të plagosur është bilanci i raportuar nga e premtja. Në radhët e të plagosurve kanë qenë edhe shumë policë. Të dhënat nga spitali ushtarak tregojnë për 37 civil dhe 27 policë të plagosur, ku njëri prej civilve është në gjendje kritike për jetën. Por rreth 4 orë gjysmë turma e njerëzve vazhdonte të bënte rezistencë ndaj policisë. Situata u qetësua vetëm pas orës 18 të mbrëmjes, kur turma e njerëzve filloi të shpërndaje me dhunë nga policia, e cila nuk ka kursyer as deputet të Partisë Socialiste, apo edhe ka hyrë në ambientet e Twin Towers, ku ka gjetur rezistencë. Largoj njerëzit. Mos fut njerëzit në lokal. Ej, largoj, largoj njerëzit. Ej, dapa. Jemi në rrugë.
Qytet!